Tu, e, ma çoj çik mesazhin e Kozit screenshot aman. Ku të thot ashtu këtu, këtu thot ne haj mu TikTok dhe tu qeka talle kari, ma çoj çik se s'besojnë këta. Se jemi live. Shi, e, më ka më këtu më shkret, më rëp shpije, më thot, u, u, si, bro. Shifeni çiko çuna, ja, se s'besoni, shife çik. Na, shiko çfarë muhabeti kena bë se ju rreni, shife çik. A e shikoni? Na rrejm. Jo, thoj këto rreni, shife çik. Shi ça më thot direkt mëngjes, në orën 1 e gjysmë, ça të pata thënë thot. Shife zhiva veç për poshtë, veç për poshtë, veç për poshtë, a e shifni? Okej, na rrejm, pse po e keni kozak? Shife çik ma Shife çik muhabeti kozit. Shife çik muhabeti kozit. Ta pi gjakun thot, ça çajm karin kot në TikTok thot kozi. A Leku këtu thot kur të vi sinjali na thuj. Edhe i shkruaj unë, unë i kapa 700 bë be thot. Ça çajm karin kot në TikTok thot. Bëri. O gret, ka inat me rëp shpije, kur fito ti ka inat ai. E di, o vlla, po unë s'luj si Kozaku do, e di çfarë bën Kozaku o çuna. Kozaku hy sot. Kozaku s'fito kurrë. Kozaku do me bë 10000 euro mrena natës. Unë du të bëj 200, 300. Në fund muajit marr 9000, plasi kari mu. Kozaku do me fitu për i ditë o plak. Kozaku ka halle o xhio, ka. Mu s'ka më shumë hall. E ik ta mbyll live-in takona mrapa. Po, hajde, ma ço lokacionin ku të ndalosh. Hajde. Hajde, merri makinë që të çon. Hajde. Hajde. Po na e tregon e si bën në tore. O çuna me, me fut 500 euro, 1000 euro. Hajde se s'du me dal makinë time. Sa e bukur qenke më vdeksha për ty. A je shqiptare? Pa di anglisht? Po, shumë pak. Pa je shqiptare? Mami greke, babi shqip, shqiptar. Listen. Po sa kro... Po sa krononisë. A je live? Shiko. Jam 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 live, po t'jap Instagramin tim dhe më shkruaj në Instagram. Pse? T'jap Instagramin dhe më shkruaj Instagram që mos t'jemi live. Sa vjeç je? 20. Fiks je. Edhe unë edhe unë 24, po t'jap Instagramin. Edhe më shkruaj te Instagrami që mos folim këtu live. Ja, jo, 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 jo. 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 Pse? E nuk dua edhe fjala, listen to anyone who's watching me. I don't know what to say. Have a good night. This boy here is good, yeah? Okay. Ik ta haj bythën e vogël. Po pse as do as o të shifsha rob se harrova mi thënë as do me ushqime mu. Ai TikTok. Që si që e ka kjo dreq, në, në treme më ti, mos bëj kështu. Kush i po? Që si që e ka kjo dreq, me çune për kopshe me trem kalamaj. Po shu, po po. Ti ore. Po kush? E mos i live TikTok era se bere Sa vjeç je? Y sa e shëmtu me qeke më të qifsha rob ta shit pash, se më kishte ngec interneti. Je ko pjell motra. E hoqa, rëpshimen. Na kafshoj. O, çuna dhe goca. Po e mbyll pak live-in, ti ke ta takoj çik Zion, edhe do vi më mrapa live. Okej. Po iki ta takoj pak O Richard, love you broja. Po iki ta takoj pak Aleksin edhe do vi live për ja një orë nga ora 8 e gjys, në 10 e gjys do hy live. 10 10 e gjys, okej. Në 10 në 10 e gjys do hy live. Ma bëni gjithë, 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 gjithë. Gjithë follow, gjithë, gjithë, gjithë. Veç shtypni follow, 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 follow që t'ju vi njoftimi, se është të prit Aleksi. Ika ju du fort krejtve, jeni shumë shumë të mirë, shumë faleminderit për suportin, për like-et, për tre pikshat, për share, për gjitha. Ju du shumë, edhe kishte mungu që më ka marrë malli për ju, po do shifemi mrapa, mirë. Ika love ju të gjithë, ju përqafoj, ju përshëndes. O Mojra. Faleminderit. O Mojra, më kujto pastaj që të bëj eh, moderator se rri goxha te live im. Ika ju du fort gjithë dhe jeni më të mirë, jeni më pozitiva. Na falni herë që ju mërzisim, që shajmë kështu, po lodhemi mër burr. Ika, vi mrapa, ciao.